Karateist, boksier, notar, gjimnaste, sportist të sporteve të ndryshme performuan sot para qytetarëve të Ferizajt në hapjen e panajirit të sporteve që organizua nga Komiteti Olimpik i Kosovës, përfaqësuesit e klubeve ferizajase. Thanë se ky panajir promovon sportet dhe klubet, si dhe u krijon mundësi fëmijëve të shkollave fillore që të shohin nga afër praktikimin e sporteve, në mënyrë që edhe ata të kenë mundësinë të regjistrohen në klubet e sporteve që ata pëlqejnë më shumë. Mirpo atyre nuk ku pëlqeu organizimi, për çka thanë se janë njoftuar tek mbrëm për këtë aktivitet dhe nuk u është dhënë mundësia të përgatiten. Njoftimi apo shumë e vënes, organizimi nuk ka qenë qysh kena planifiku, sepse pika parë nxënësat janë shkollë, është humbje e madhe për nxënësa, po dhe për ata që të punojnë, po prapë e ka efektin e vetë, po kishë mujtë me qenë pak ma mirë, ma e organizumë, sepse sporti i ka vlerat e veta. U edhe me thonë drejtë më këshin pashkruën në Viber, po se kom po, e pron bashkimin ka thirën, mi e po kompletu më si shpejt edhe erdhëm, mirë ka dollë, me gjithë se pak problem për fëmi me orë ata që i kemë matë mirë, se orori i mësimit, jenë konzant me mësime, më le bashkë sëtë dëshë e kemë pas matë mirë që jenë komunë e shtibës një 4-5 vitë, nuk në kanë orë asë një ata. Se në shkodi, janë dhe s'mëshin në orë. Për panajiret ndryshme janë të mire, se mujë më njëftu me sportë ndryshme, ndryshme panajiret, gjdo panajiret ne mësojmë diçka dhe vojmë përmonë sa ndryshme, po kujtoj që javle me marrë pjesë në këtë panajiret. Për falësues të klubeve sportive në Ferizaj, theksuan problemet me të cilat ata balafaqohen. Klubi në të Ferizaj banë ushtrimet në pishinë ndryshme, dhe më thonë, vendet qytetet tjera, ku dikon 120 km banë ditë, për ushtrime, për ndryshe ne si klub na duhet një pishin në qytetin tonë. Edhe kujtoj që është interesi shumë i madhe i nxënësve dhe i fëmijëve në qytetit. Për ndryshe noti nuk është vetëm si sport, po mund me konsideru që është edhe një terapi. Not është graviteti pak më i ulët edhe kujtoj që është i mirë për muskuj, për bosht kryzore, për gjitha smundjet që janë kifoze, skilioze, probleme ndryshme. Bështetje financiare nuk kem asë për shtetit, edhe me një fjallë me thonë asë për miletit. Tjetër, përka infrastruktura, klubet nuk kanë pa posë sala, pa posë pajisje, mini sala dhe rezultati nuk mundu të me orë, po na prapë se prapë e kemi dëshmu vetin si klubi Karates Kastrioti edhe në gjitha garat e mundshmit evropiane, botnore, balkanike, po dhe nivel Kosovës, kemi rezultate mjaftushmi. Klubi jo e funksionën mirë, me thonë drejten, të ju falenderu bashkisë arsimi që ne ka mundësu me shfrytëzuën salën e dogotës fizike, unë aty punoj, edhe mbas arorit pësimuar, qashtu e në morë vesh drejtoria kulturës me drejtorinë e arsimit që salët e dogotës fizike e mu shfrytëzu për klube sportive. Aty jemi të pajisë të mirë me pajisje, gjitha pajisit i kemë, me angazhimin tërë me thonë drejten, do në i kanë dhonë të tëllë sportit, dhe që jemë të kompletur me ka krejt pajisit. Ky është edicioni 5 i panajirit të sporteve që ka organizuar Komiteti Olimpik i Kosovës, ndërsa për dallim nga vitet e kaluara. Sot kjo datë rastis me 5 vjetorin e njohjes Komitetit Olimpik të Kosovës, nga bordi ekzekutivi Komitetit Olimpik ndërkombëtar.